Një skandal i vërtet ka ndodhur pas ditën e të martës në pallatin e sportit Qazim Dervishi në qytetin e Shkodrës. Ndeshja e shumëpritur e Ligës Ballkanike në basketboll për meshkuj mes Vllaznisë dhe Mornarit të Tivarit nuk është zhvilluar. Arsyeja ka qenë se tabela re elektronike e blerë nga klubi Shkodran ditët e fundit nuk ka funksionuar ashtu si duhet dhe për këtë arsye takimi nuk ka nisur. Problemet e shfaqura në mesditën e së martës nuk janë rregulluar as pasdite, ndonse nga Kosova kanë mbërritur teknikët e firmës që ka tregtuar këtë tabelë. Basketbollistët e dy ekipeve kanë zbritur në fush duke bërë nxehjen, gjithashtu edhe gjyqtarët e takimit. Ata kanë zbatuar rregulloren duke pritur 60 minuta që problemi të rregullohej, por nuk ka ndodhur kështu. Organizatorët e ndeshjes kanë provuar të nxjerrin nga magazina një tabelë të vjetër, vetëm që ndeshja të luhej, por sërish nuk kanë punuar 24 sekondat dhe në rrethana të tilla, delegati i Ligës Ballkanike në konsultim me gjyqtarët dhe komisarin e ndeshjes dhe përfaqësuesit e dy ekipeve kanë vendosur që ndeshja të mos zhvillohet. Këtë gjë e konfirmon edhe komisari i ndeshjes Stavro Bello, që është shprehur. Ne u përpoqëm e shtym gati një orë në mënyrë që të rregulloheshin aparaturat. Faktikisht ato nuk u rregulluan as sistemi i vjetër, kështu që mendojmë se do të merret një vendim nga bordi i Ligës Ballkanike. Shpresojmë më të mirën për